Gjatë 24 orëve të fundit, në Durrës shënohen edhe dy raste të tjera të shpërthimit të autoveturave me lëndë eksplozive. Në njërën prej tyre, në momentin e shpërthimit, drejtuesi ishte brenda në automjet dhe ka marrë plagë të rënda, por fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se të dielën në mbrëmje rreth orës 18 është dëmtuar me lëndë eksplozive një autoveture tipit Volvo, e cila ishte e parkuar pranë shkollës 9-vjeçare Bajram Curri në plazh. Lënda eksplozive ka dëmtuar automjetin, por nuk ka shkaktuar dëme në njerëz. Në momentin që ka ndodhur shpërthimi, brenda në automjet nuk ishte njeri, ndërkohë që për fat të mirë nuk ishte as kalimtar të rastit pranë tij. Ndërkohë rasti i dytë u shënua mëngjesin e sotëm rreth orës 8:00. Autovetura tipit Opel ka shpërthyer teksa u thonte brenda territorit të portit të Durrësit. Veçanërisht ky rast i ka alarmuar uniformat blu të qytetit, pasi personi që drejtonte automjetin ishte Arben Sulo, aktualisht me detyrë drejtori i institucionit të ekzekutimit të vendimeve penale në Fushkruj. Sipas burimeve policore, Arben Sulo banon në qytetin e Durrësit dhe siç ndodhte çdo mëngjes, ishte drejtuar për në punë në Fushkruj. Për të shpangur trafikun e orëve të para të mëngjesit, ai ka hyrë në port nga hyrja qendrore e tij për të dalë më pas tek ura e Dajlanit. Por sapo ka përshkuar disa qindra metra brenda territorit të portit, automjeti ka shpërthyer. Hetimet e para të kryer në vendngjarje kanë treguar se lënda plasëse ishte vendosur në pjesën e pasme të automjetit. Me sa duket, kjo edhe i ka shpëtuar jetën atij. Mësohet se Arben Sulo ka marrë plagë të rënda, por gjendet në spital jashtë rrezikut për jetën. Aktualisht, burimet policore nuk kanë saktësuar nëse bëhet fjalë për një shpërthim të telekomanduar apo të programuar që në momentin e vendosjes së bombës në automjet. Këto dy raste i shtohen rastit të para dy ditve, kur tek shkëmbi Kavajës me anë të një bombe të telekomanduar u shpërthye automjeti një biznesmeni nga Kuksi. Duke i marrë së bashku brenda 48 orëve, ky është rasti i tretë i përdorimit dhe shpërthimit të lëndëve eksplozive të vendosura poshtë automjeteve. Një ditë më parë, uniformat blu të Durrësit arrestuan 4 persona, të cilëve ju gjetën edhe 3 bomba të telekomanduara me celular. Por ende nuk është e ditur nëse ky grup ka qenë ose jo autori ose furnizuesi me lëndë plasëse i tre ngjarjeve të fundit.